Do të bëjmë dy ushtrime në lidhje me alkanet. Ushtrimi i parë do ketë të bëjmë me gjitha reaksionet që kemi marrë për alkanet. Dhe thotë si kryhen kalimet. Atëherë shikojmë këtu kemi propanoatin e natriumit. Nga propanoat natriumi duam të kalojmë në etan. Kjo ishte një nga mënyrat e përftimit të alkaneve. Vendosim propanoatin e natriumit plus hidroksidin e natriumit në nxehtësi ose ndryshe e quajtëm procesin e pirolizës. Kjo do na japi C2H6 etanin plus karbonatin e natriumit. Tani nga etan duam të kalojmë në kloretan. Do bëjmë klorimin radikalar në prani të dritës. Marim kloretan plus acidin kloridrik. Tani shikojmë që nga kloretani duam të kalojmë në propan. Për të kaluar në propan do përdorim metodën e vurcit. Atëherë, për të përftuar një alkane na duan dy halogen alkane. Propani ka 3 karbone, atëherë kloretani ka 2, na duhet edhe 1 plus 2 natrium plus klormetanin, e cili do na jap propan plus 2 klorur natrium. Në këtë mënyrë ne gjetëm të gjithë reagentët që na duhet për të vepruar me substancat që ne janë dhënë dhe të bëjmë kalimet deri sa arrim të produkti preferuar që është propani. Shikojmë ushtrimin e dytë. Thot një përbërje e monokloruar ka 55.5% klor. E monokloruar do të thot kemi formulën e alkanit se në H2N plus 2 edhim. Atëherë ka ikur një hidrogen dhe kemi në vend të tij një klor. Përqindja që zë klorit tek kjo përbërja e monokloruar është 55%. 55.5%. Kërkon, gjej formulën molekulare të përbërjes dhe a ka izomer kjo përbërje. Atëherë, ne shprehim anë të formulës përqindjen e klorit. Atëherë, përqindja e klorit me anë të formulës do ishte masa atomike e klorit pjesuar me masën atomike të të gjithë përbërjes të monokloruar. Herë 100%. Nga formula ne mund të gjej masën molekulare të gjithë përbërjes së monokloruar. Masa atomike klorit pjesëtuar me përqindjen e klorit. Herë 100%. 35.5 pjesëtuar për 55.5% herë 100. Në këtë mënyrë gjej masën molekulare të përbërjes së monokloruar. Gram për mol. Tani shprehim anë të nës, masën molekulare të përbërjes. Në herë arën e karbonit, masën atomike të karbonit, plus 2N plus 1, herë masën atomike të hidrogenit, plus masën atomike të klorit. Kjo është barabart me 64. Atëherë në herë 12, plus 2N plus 1, masë atomike e hidrogenit 1, plus 35.5, është barabart me 64. 12N plus 2N plus 1 plus 35.5 baras me 64, 14N baras me 64 minus 36.5, 14N është barabart me 27.5, naja është barabart me 27.5 pjesëtuar për 14, 1.96 për afërsisht 2.
Atëherë përbërja është C2H5CL. Ndërtojmë strukturën, kemi 2 karbon, ku të njëri prej tyre është i lidhur një klor. Dhe do ta emërtonim klor etani. Për t'ju përgjigjur pyetjes së dytë, a ka izomer kjo përbërje? Jo, nuk ka izomer, është vetëm struktura klor etani që mund të ndërtojmë.